koha e politikanëve që mendojnë vetëm për vete ka ikur. Sot ka ardhur koha e juaj të cilët doni të bëni ndryshimin. Partitë politike, vota e vlonjatëve nuk do shkoj për të shlyer borxhet e atyre që merren me politikë. Nuk do shkoj për të mbushur xhepat e atyre që duan të grapisin Vlorën, që të grapisin pronat e Vlorës, që të grapisin bregdetin e Vlorës. Nuk do të shkoj për ata të cilët presin që çdo ditë të marrin kafshatën e bukës të vlonjatëve dhe të fusin dorën në tavolinën e vlonjatëve në mënyrë të tillë për të pasuruar vetë dhe për të shlyer detyrimet e tyre. Unë jam e bindur që jo vetëm në Vlorë, por në gjithë Shqipërinë shqiptarët janë më të varfër se ç'kan qenë 4 vite më parë. Paguajnë më shumë taksa se ç'kan paguar 4 vite më parë. Mbyllen më shumë biznese se ç'kan qenë 4 vite më parë. Ndërkohë që edhe mundësia e punësimit për trinj dhe për trejat çdo ditë dhe më shumë të kurret, ku ndërkohë secili prej atyre që është dikush që ka arritur diçka me forcat e veta kërkon të largohet nga Shqipëria sepse hapësirat janë të pamundura. Dhe ajo që është një nga pikat tona më të forta është që ne si Lëvizje Socialiste për Integrim jo vetëm që mbajmë fjalën, por ju qëndrojmë premtimeve tona.